Mund të them si më në fund. Kur i kthehem, domethënë, krejt së bashku, na kishe munguar. Domethënë kjo atmosfera si ekip. Për momentin jemi bashkë në Mavrov. Të them të drejtën, përgatitjet janë të shkuar shumë mirë. Intensiviteti është duke u çuar çdo ditë. Shpresojmë të mos kemi lëndime. Edhe të them të drejtën kështu si grup, për momentin jemi shumë pozitiv, sepse kemi qëndruar pa futbol të them 4 muaj, që është një gjë nuk është e lehtë për ne, sepse jemi profesionist, kështu që është puna jonë kjo. Por më në fund të rikthejmë dhe besojmë që dit nga dit duke punuar me intensivitet, si thash më parë, me pozitivitet në trening së bashku, do arrim aty ku kemi për qëllim si ne, si grup, por edhe si ekip. E shihni që skuadra do të jetë e denjë për të kapur formën optimale, duke patur parasysh pauzën e gjatë. Sepse shihet një atmosferë pozitive në ekip. Po, patjetër, po në fillim nuk është e lehtë, por me edhe këto 4 muaj që kemi qëndruar në shtëpi, kemi marrur programet individuale nga stafi teknik. Kështu që sa do pak jemi munduar ta mbajmë atë formën fizike. Normalisht që kur bën treninge me grupin është diçka tjetër, por deri tani janë të shkuar shumë mirë gjërat, kështu që shpresojmë, siç thashë edhe më parë, mos kemi lëndime, që është gjë më kryesore, sepse çdo individ në ekip është kryesor, sepse baza kryesore e kësaj ekipe për momentin është një për gjithë dhe gjithë për një jemi. Kështu që nëse e mendojmë me këtë mentalitet, vetëm kështu mund t'i arrijmë suksesit. Hapi i parë ishte puna në grup, por në fakt të qëndrosh kështu grup si puna e shkëndisë në Mavrov, sigurisht që ndihmon ekipit për të kompenzuar ndoshta atë kohën e humbur që ishim bashkë. Po normalisht, sepse stërvitemi në kohën e duhur, e kemi ushqimin në kohën e duhur, edhe kështu që jemi çdo herë bashkë. Na kanë munguar të them të drejtën ato bisedat së bashku që e kemi çdo herë ne si ekip. Kështu që për momentin jemi shumë të lumtur dhe vazhdojmë, shpresojmë të vazhdojmë kështu. Duke qenë të lumtur dhe optimist, pritni një shkëndi tamam si duhet në aspekt të objektivave për sezonin e ardhshëm? Po, patjetër, unë të them personalisht për mua po, mendoj se jemi një grup shumë i mirë, me një entuziazëm, të them shumë të mirë, kështu që shkëndia dihe se synimet i ka, si klub është synimet i ka shumë të lartë, sepse përfaqëson të gjithë shqiptarinë, domethënë, këtu në vend, kështu që mendoj se me punë, me angazhim dhe gjithë së bashku, si thash, një për gjithë dhe gjithë për një, do arrim aty ku e kemi për qëllim të gjithë.